Kryeministri Albin Kurti thot se Republika e Kosovës se ka vendin në Këshillin e Europës, pasi është ndërtuar në vlerat europiane dhe në respektim të pakicave. Gjatë takimit të tij të parë të grupit koordinues për antarësimin e Kosovës në Komisionin Europian, Kurti tha se Kosova mishëron të drejtat e njeriut, ndërsa shtoi se vendi i tij i ka plotësuar të gjitha kërkesat ligjore për të bërë antarë në Këshillin e Europës. Si organizata më e vjetër panevropiane, Këshilli i Evropës, ashtu sikur se dhe shteti ynë, mishërojnë vlerat dhe standardet më të larta në mbrojtjen e drejtave të njeriut, demokracisë dhe sundimit të ligjit. Republika e Kosovës e ndërtuar mbi vlerat e Këshillit të Evropës dhe me kushtetutë të cila përfshin instrumentet më të rëndësishme për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, si dhe drejtave të komuniteteve pakic, natyrshëm e ka vendin në këtë organizatë. Pra Republika e Kosovës ka plotësuar edhe kërkesat ligjore edhe standardet demokratike për të bërë antare e Këshillit të Evropës. Ministrja e jashtë me Donika Gërvala ka theksuar se përmbushja e detyrave nga ana e Kosovës është marrë me seriozitet edhe profesionalizëm. Pse për muaj e muaj të tërë është marrë në mënyrë tepër intensive me antarësimin në Këshillin të Evropës, duke dëshmuar një seriozitet dhe një profesionalizëm të jashtëzakonshëm. Si pas Gërvalës, tani që kaloi faza e parë, të gjitha institucionet duhet të punojnë në emër të Kosovës për të antarësuar sa më shpejt në Komisionin Europian.